Kërkesa dhe oferta u bën bashkë të enjtën në Prishtinë. Në sallën 1 tetori u hap paradite panairi ndërkombëtar ExpoCos, ku po marrin pjesë kompani nga sektori ndërtimit, energjisë, makinerisë e mbrojtjes në punë. 10 biznese këtu po shfaqin produktet e tyre. Prodhojnë në disa tipe stiroporit, që kisha me vequ diçka është kjo monta e stiroporit, e cila ndërtimtari është për mu punua shumë e letë. Këtë dhe të tjerët i vizitoj edhe ministrja e tregtisë. Resursi njerëzor është resursi kryesor për zhvillim ekonomik dhe jam e lumtur të ndaj me ju shumë suksese nga bizneset e Kosovës që porrisin investimet, porrisin eksportet, por edhe investime nga vendet evropiane. Veç vendorëve në edicionin e 22 nuk munguan as firmat nga rajoni e Evropa. Ne participojmë në këtë event për shumë vjet. Kjo është arsyeja pse jemi këtu prap në një tjetër vit për të përkrahur bashkëpunëtorët tanë në Kosovë. Presim të kemi më shumë shkëmbime e bashkëpunime të mira në të ardhmen. Numri pjesëmarrësve sipas organizatorëve po rritet çdo vit në panairin që synon ndërkombëtarizimin e prodhuesve vendor. Qëllimi është pikërisht me ofru prodhuesin me vlerësin edhe njëkohësisht me ofru me hap dyrë për eksport edhe jashtë vendit. Edhe qytetarët qenë të kënaqur me atë që ju ofrua. Panairi shumë mirë. Me teknika të fundit për mrekulli, shumë mirë. Panairi ExpoCos do jetë i hapur edhe të premten.